Gjishti shpeti lajme të rejme është motoja fushatës edicionit të pestë fushatës kundër lajmeve të rejshme. Dhjet panele diskutim debate online, ekspozita, dita hapura në media, shkolla studentore dhe sesione publike. Do të organizon nga antarët e rjetit në kuadët të kësaj fushë. Në mund të ndiqë në repredrejt ose për mes rejtëve sociali në Facebook, Instagram, Twitter dhe Youtube. Fushata është mbështetur nga shumë media, përshirë këtu edhe televizionin shenja. Drejtori e qenësis për shërbimi mediatike, audio dhe audio-vizuele, Zoran Trajqevski, tha se si vjetë ditët e edukimit mediatik i kushton temës arsimi mediatik në hapsira digitale, për mese cilës i bashkote dhe vendi yn, ndërkaq i bashkote dhe shënimit të njëres globale për edukim mediatik. Ditët e edukimit mediatik të këti viti do të kujtojnë për shumë gjërat të rëndësishme, duke përfshin ngritjen e vedie se sa i rëndësishëm është edukimi mediatik, si dhe se të njëjt atë regula, profesionale duhet të zbatue në gazetari, si në apsirën offline ashtu edhe në online. Në ditët në vëjim do të rikujtojnë vazhdimisht dhe me këmbëngulje, sa të që nuk e bëjmë në realitet, nuk duhet të bëjmë asë në realitetin virtual. Gjatë hapjes ditët e edukimit mediatik, shfaqë që një dokumentar për 5 vitet e ditëve të edukimit mediatik. Në hapin e sot me umbajt e panelin rezistencës socialin ndaj efekteve të dëmshme të dezifërmimit, organizuar nga Fondacioni Metamorfosis në kuadrë të projekti Qendra kunder dezifërmimit në Balkanin përindimor, imbështetur nga mbretëria Hollandës. Dita e parë përmban gjithashtu një panel me temë gjithmonë të lidhur, ndikimi i botës digjitale të fëmijëve dhe të rinjt, organizuar nga IMM dhe IREC, si pjesë e projektit të USAID-it për edukim mediatik të rinjtë të mendojnë. Fondacioni Metamorfozis dhe qendra prezenciale për edukim politik në kuadrë të diteve të edukimit mediatik nga 27 dheri më 29 të në ohër organizojnë trajnim, ndërtimi i përgjesi sociale ndaj efekteve të dëmshëm të dezinformatave. Për ndryshe, kjo edicion një cili ka filluar sot do të gjatë dheri më 31 të torë.